Institucioni prefektit në Lezhë ka thirrur në tryezë të gjithë aktorët e luftës ndaj trafikut të qenieve njerëzore, ndërsa vëmendja u fokusua tek ndryshimi i taktikës së grupeve kriminale. Sekretari i përgjithshëm i prefekturës Altin Jaku thotë se është e rëndësishme trajtimi i personave që bëhen pjesë të trafikut, si edhe procedimi penal i trafikantëve. Duke pa kushtet nëse mund punësohen apo jo, duke kujdes për personin për ta qenë në qendrat që janë të përcaktuar për kujdesin ndaj tyre, si dhe duke ndihmuar për përmirësimin e jetesë në vazhdimësi. Shërbimi social ka sjellë në vëmendje situatën, ndërsa përfaqësuesit e policisë së shtetit deklaruan se rastet janë ulur ndjeshëm. Për ju vetëm një vajzë kemi pas me cilën një në marrë gjatë dhe cila është stabilizuar në një qendër në Tiranë. Është edhe parandalimi ajo që thadë zotë sekretar, edhe i rasteve, mos pasive të rasteve të theksuara gjatë këtyre viteve. Tryeza teknike mbi trafikimin e qenieve njerëzore në qarkun e Lezhës, krahas analizimit të situatës, ka evidentuar edhe problematikën e shfaqur, si edhe mënyrat për t'i zgjidhur.